Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ja si të kuroni gjëndra tiroide me këto mjekime populore. Gjëndra tiroide gjende në pjesën e mesme të fytit dhe shërbin për të reguluar metabolizmin me hormonet e ti. Me fjale metabolizm, shprejt shpejtësia ose frenimi i djekes së substansave ushimore në inde për të prodhuar energji, si dhe për zhvillimin e organeve të ndryshme të trupit. Funksioni i gjëndrave tiroide varet shumë nga sasia e jodit që hyn në organizëm. Gjëndra tiroide kanë këto shenja: dalja jashtë e kokordhogëve të syrit, shtytjen të shkëlqyeshëm, dridhje duarsh, dopsim trupi, raj të shpejta të zemrës dhe të forta. Të sëmurët me gjëndra tiroide, preken shpejt, qajnë për i që kanë dhimbje koke, lëkura rrje djerësitur dhe ngrot, shpesh e skuqur, kanë diare, shregullime menstruale të grat, shtrëngesta të gjokësit dhe blokim të frimarjes. Funksioni gjëndrës tiroide, do nga ndikimi normal i gjëndrës e hipofizës, bitiroiden, shregullimet që, që prekin gjëndrën, shka që të tjera të panjohura, të cilat veprojnë drejt për drejt në gjëndër. Këto janë shenjat dhe mos funksionimi i hipotirozës, pra ullja e funksionit. Hiperteoza është një sëmundje që prek mësë të te për migrat. Gjëndra prodhon shumë hormone, kështu trupi pëson disa qëregullime me rëndësi si që ishin ato që përmonde më lartë në hipotireoz në ullit të funksionit, sepse shenjat janë të njëta. Do të flastin për gushën, është një së mundi që shoqërojt me zmadhimin e gjëndrave tiroide, shfaqet më tepër për tek gratë në qëtë moshë. Gjëndrat zmadhojnë në forma dhe në mënyra të ndryshme, ato zmadhojnë në mes ose në të dyja anët, apo njëra anë me përmasta të ndryshme disa herë në një kotë të shkurtër, disa herë rregullisht. Gusha endemike quhet ajo sëmundje që shkaktohet nga mungesa e jodit në vendet malore. Personat shqetësohen nga pamja jo e bukur e fytit. Zakonisht gjendra tiroide me mungesë jodi gjenden tek personat në zonat malore, kurse ato me tepricë të, të jodit në bregdet ka raste shumë të ralla që të ndë një person do the kunder ta. Gjëndra tiroide me te pric të jodit janë më të vështira për kurim, se sa ato në munges të jodit. Mjekime populore Në një litër rakit të fort të rushi, 18 grad, tretni një kilogram sheqer dhe pasta hit në 20 kokra ara të vogla. E në ambulloj dhe mbajt në 20 dit në vëndet e erta. Pijet një fil dy herë në dit në mëngjes esëll dhe në dark para gjumit. Kjo është metoda me munges të jodit. Për persona që kanë gjëndra tiroide me munges të jodi, duhet të mbajnë të kokaj krevatit një diegë pishë me boqën e saj, që qliron një otë me gryk hapën nga darka dhe i në mëngjes. I Isëmuri me tiroide duhet të konsumoi sa më shumë, hurma të pjekura mirë, mundësisht të qullostura, pra në vjesht kur kam e shumic të ha një orë para buke nga 6 në dit kokra për 30 dit. Ato që vuajnë nga gjëndra tiroide të pinë të dit lëngun e një din e 3 kokra limoni, ose 50 gram lëvore që zhije në 500 gram uj për 20 minuta, dhe pije 2 her nga një fil gjan, kafeje, esën dhe mëngjes, duhet të konsumoni edhe mishin e peshkut, që rritet në liqene ose në ujra të ëmbël. Së mundit e gjëndrës të tiroides prekin 200 milion njërës në bot. Egzistoj një sërë trajtimesh dhe mjekimesh për që regullimet e tiroides. Me gjitha të në sëllin të pa trajtuara, mund të qoj në probleme serioze të pjesëve të tjera të trupit. Për këtë arsujë për ju të regojmë një mënyrë për të trajtuar së mundin e tiroides, I pabesueshëm përbëhet vetëm ka një përbërës dhe kjo është qepa e kuqe. Qepa e kuqe ka në përbërin e tyre përbërës që i bëjnë shumë mirë shëndetit. Ato përmbajnë vetit të fuqishme, antibakteriale, antifungale, antiinflamatore dhe kunder kancerit. Për më tëj për anto janë të pasura në vitamina dhe minerale, duke përfshirë tiamin, folate, magnezium, mangan, kalcium dhe vitamin C, K dhe B6. Ato u dhe pastrojnë lukurën, shkaterojnë bakteri dhe mikrobet dhe nuk ka nacit fosforik, që ka shumë përfitime. Si pas studimeve të fundit, qepët e pëtë ku që ndimojnë së te përmi, kur ven fjale dhe të kësë mundjet e tiroides. Këj lach natural do të përmirësoj dukshëm funksionin e gjëndrës tuaj tiroide. Këtë trajtim duhet të bëhet për se të shkoni në shtrat. Prisni një qep të kuqë për gjysmë dhe masajoni let qafën tuaj uaj me lëvizje rethore. Fokusoni në zonën ku është lokalizuar gjëndra tiroide. Mos të lani qafën pas trajtimit dhe lejoni për bërësit e shliruar nga qepa të veprojnë gjatë natës. Lëngën e qepës të kuqë do të stimuloj punën e gjëndrës tuaj tiroide. Kura me arat të gjelbërta për tiroiden? Arat të gjelbërta me mjalt, nëse ju arrini të përgatisni në një shërup të vetëm, do t'ju ofrojnë vlerat të mirë fil të ashëndetsore. Ky kombinim kryon mirë fizike dhe energjike. A rrit aktivitetin hormal, ka efekt pozitiv dhe ndimon fort në problemet e tiroides rikëthen që lizat dhe neutralizon helmet në organizëm. Arat e gjel për të të freskëta, përmbajnë stasit të madhe të vitaminës C, jodi dhe shumë vitaminat të tjera. Me këto ara, mund të përgatis një shurup me mjalë që vlen për personat me probleme të këtiroidet. Dhe që anërish në rastet e hipotiroidizimit, kur tiroidja nuk prodhon mjaftuashëm hormone, Ky kombinim i vlerave të arrave, të pabëra, u serviret edhe fëmijëve me fizik të dobët dhe imunitet të ullët. Një tjetër përdorim, shurupi me arra të gjelbërta, të pabëra me mjalt, ka edhe të këpersonat anemik. Kur kombinohen me mjalt, arra të gjelbërta për ka në efekt pozitiv në rastin anemis dhe nëzisin pastrimin e mëlqist, stomaku dhe gjakut. Kështë shurup për qithashtu i dobishëm për gjëndrën e tiroides dhe funksionet e saj, së mundit e fytit dhe rrugëve të frimarjes. Shurup i vlenë sidomos për bronkitin, mjalti dhe arat e gjelëpërta për mjërsojnë sistemin imunitar, letësojnë problemet e shkaktuar nga menopauza, obeziteti dhe së mundit kronike të frimarjes. Por si ta përgatisni këtë shurup? Ju duhen 20 arra të reja të gjelë për të dhe të freskëta. 1 kg mjaltë cilësor. Përdo një doreza kur pris një arra të reja në mënyrë që të mos njëros një gishtat. Laj një arra të reja mirë dhe më pas taj një dhe pritini në 4 pjesë. Dhe ndosin të gjitha pjesët e prera në një end të madhe, gjami dhe shtoni mjaltin. Mbyllën i enën mirë dhe lërni në një vënd me djelë për të pak të një muaj. Tunden i dhe rotulojën i enën kokë poshtë njëherë në javë. Ara do të qlirojnë për barjën e tyre shëruese duke i dhënë mjaltit një njërë të erët. Sa po të përfundoj për ju një muaj, ju duhet të ishë pjesën e arave nga ena. Lëngu që përftot për shërim për organizmin, ruani në një vënd të erë dhe të freskët. Gja ditëve të nëzeta mund të arruan i edhe në frigorifer, por jo në ngrirje. Doza për të rriturit është një lukë qaj në ditë mundësisht në mëngjes me sëmakon bosh. Për fëmijët mbi 5 vjeq dhe i në 10 vjeq, ju mund të përdoni gjusmën e dozës së rekomanduar e të rriturve. Për para se të përdoni këto kura, ne ju stugjerojmë të, të konsultoni fillimisht me mikun tuaj të familjes, Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palemi ndiri që e pat video në ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.